i agresionit dhe agresorit. Dhe prandaj ngrita këtë çështje në sot në kryesinë e kuvendit. Çfarë prisni nga kuvendi i Shqipërisë në lidhje me? Unë shpresoj që kuvendi i Shqipërisë të korrigjojë gabimin e madh që bëri me rezolutën që ne çuam para disa javësh. Po. Të cilën e hodhi poshtë. Fatkeqësisht e hodhi poshtë vetëm në kryesinë e grup e konferencës kryetarëve votoi pozitivisht vetëm zoti Mediu, asnjë nga kryetarët e tjerë grupeve parlamentare. Turpi botës. Seanca plenare nën kërkesën e kryetares komisionit të jashtëm, që ky është një tjetër turp për këtë gjë, kryetaria duhet të ishte ajo që të kërkonte që të diskutoheshte me kryetarin e komisionit të jashtëm. E rrëzoi kërkesën tonë me votat e majorancës. Komisioni i jashtëm është kthyer në një komision ku vetëm miratohen ca marrëveshje për krimbat e detit dhe asgjë tjetër, ku nuk bëhet asnjë diskutim politik. Pra ka një censurë politike në kuvendin e Shqipërisë, qoftë seancë plenare, qoftë komisioni i jashtëm, ndaj diskutime të vërteta politike. Për çështjen e Ukrainën, për rajonin, për Ballkanin e hapur, për të gjitha bashkë, për reperkusionet e asaj të Ukrainës mbi rajonin ton, ka një censurë të plotë. Po pse ndodh kjo në ndërtimin tuaj? Sepse ja them pse, ja them pse. Çështja e Ukrainës është një çështje me goxha sensibilitet dhe reagime edhe nga kryeministri dhe nga ministra e jashtme. Jo, jo, si them pse? Sepse kanë frikë se hapen çështjet e Ballkanit. Kanë frikë se hapet se dashuria e madhe Rama Vučić. Kanë frikë se hapet çështja e Ballkanit të hapur. Kanë frikë se hapet që kur Serbia është bërë kordoni umbilikal i Rusisë midis Europës dhe Moskës. Është i vetmi vend që flota e cilit ajrore lidh Europën me Moskën. Është vendi i dytë në Europë mbas Bielorusisë që nuk njeh sanksionet. Dhe u tieni të bindur, ky është mendimi im personal, që zgjedhja e Vučićit dje nuk parashikon asgjë të mirë në të sens, përkundërzi. Parashikon një rrugë akoma më drejt Rusisë dhe Moskës të Serbisë. Fatkeqësisht e them të gjë. Dhe për një periudhë kohore jo të shkurtër, unë nuk shoh që do ketë hapa të Serbisë drejt Bashkimit Evropian. E tha qartë dhe rezoluta e Parlamentit Evropian të gjë. Ndërsa këtu çdo gjë tillë censurohet. Censurohet për lidhjet patologjike, të dyshimta, kundër interesave tona, kundër interesave kombëtare, kundër interesave shqiptare, kundër interesave Kosovës, absolutisht që synojnë të zënojnë Kosovën, kundër interesave rajonit dhe integrimit rajonit me Vučićin, duke bërë atë lider në rajon, duke u futur në Ballkan e hapur që po shkatëron ekonomisht Shqipërinë, i cili realisht është kthyer në një instrument i cili kërkon pra të lidhë Moskën me rajonin ton dhe mos harojmë se Moska vazhdon të ketë gjithmonë në strategjinë e saj destabilizimin e rajonit, jo vetëm pengimin e integrimit evropian të rajonit, por akoma më shumë dhe destabilizimin e rajonit. Ju kërkoni të mos censurohet apo jo? Ne kërkojmë të diskutojmë parlamentet me diskutime të rëndësishme politike, komisioni i jashtëm me diskutime të rëndësishme politike dhe në këto momente kemi një debat në gjithë parlamentet e botës, në të gjithë parlamentet, komisionin e jashtëm parlamentarit të botës. Për të çështje. Ju prisni të mbahet një qëndrim nga Tirana Shqiptare? Unë shpresoj që të ndryshojnë konferenca e kryetarëve, të ndryshojnë qëndrim, të hapet, lejohet debati, të bëhet në seancë plenare, në bazë të rezultës sonë, mund të shtojnë amendamente të tjera kolegët, absolutisht është drejtë tyre, mund të kërkojnë heqjen e ndonjë pjese me amendamente negative, mund ta bëjnë të punë, është drejtë çdo deputeti, por është në kundërshtim me çdo koncept rregullore dhe asaj që duhet bërë. Blokimi dhe mos lejimi i diskutimit. E kuptoj. Pra, kjo është ajo që kërkuam sot të krijojmë. Kjo është e rëndësishme, kjo është thelbësore. Të tjerat e theksoj pak edhe përsëri. Po, ju thatë që janë thelbësore. Jo fort të tilla, do të thoja, janë sekondare. Prodhojnë ende debat publik, megjithatë është mendimi juaj, respektoj. Për mua janë sekondare. Okej, do flasim. Në kaq PD-ja po ecën përpara, por i konsolidohet, por i organizohet. Në çfarë mënyrë, çfarë po ndodh? Çfarë po? Në të gjithë degët po ndodhin ristrukturimin seksioneve, grup seksioneve, mbas pak do hym në rikonfigurimin e drejtimit të degëve që nga kryetari, që nga kryesia, dhe kudo prevalon vota antarësisë. Tashmë dhe kryetarët e Partisë Demokratike të degëve do të zgjidhen, do të votohen, mirë themi, do të votohen me mënyrën një antar një vot. Edhe antarët e kryesive të degëve do votohen me mënyrën një antar një vot. Pra jemi një proces hapje dhe demokratizimi të thellë të PD-s për të bërë që të prevalojë vota. Pse? Sepse problemet kryesore kanë ardhur, ku nuk është respektuar vota, ku është anashkëlluar vota, apo ku është kërkuar të bypassohet vota dhe të bëhen veprime arbitrare siç kanë filluar, siç filluan edhe përpara, po i marr tash që nga 9 shtatori dhe pastaj më tetë me përjashtimet, pezullimet në PD që ishin me janë metoda staliniste, të papranueshme për Partinë Demokratike, po shkuar pasaj tek paranojat e bunkerizimit të PD-s me gjithë ato tonelata çelik, të cilat realisht nuk duhet të përmend se më ngjallin në
nuk më vjen mirë ti përmend ato gjëra. Megjithatë, un kam propozuar dhe e them prap do të krijuar një zonë muzeale në PD me ato mbeturina Çeliku që njerëzit kujtojnë ku të çon, ku shkelet vota, ku shkelet demokracia. Jo, atje në Borri Pash ishin, se vajte i pashtë në drejtën. Ju thoni që ato të merren, të vendosen diku dhe të bëjnë një zonë muzeale, të bëjnë një zonë muzeale për të kujtuar çfarë në fakt. Çfarë mund të ndodhi, çfarë mund të ndodhi, çfarë mund të ndodhi demokracisë? Çfarë mund të ndodhi demokracisë ku shkelet demokracia? Këtë. Po kjo është shumë e madhe. Do të kujtonin. Mësim shumë i madhë, që gjithmonë të kuptojmë që çdo gjë bëhet me votë, dhe kryetari PD-s zgjidhet me votë, nuk e mërohet, edhe këshilli kombëtar do zgjidhet me votë, edhe kryesia PD-s me votë, edhe kryetari DEG me votë, deri te kryetari seksionit me votë. Dhe kudo duhet të shërbejë vota antarësisë dhe mos kërkojmë të fshihemi mbrapa bunkerëve apo mbas mbrojtjeve apo mbas emrimeve të atyre që nuk i takon t'i bëjnë. E kuptoj.